1.5 milion turist kanë zgjedhur Durrësin këtë vit për të qëndruar ose për të kaluar tranzit. Kjo është shifra zyrtare për sezonin veror që lan pas, sipas kryetares së bashkisë së qytetit bregdetar Emiriana Sako. Kemi pasur mbi 1 milion e gjysmë turist vizitorë të cilët kanë zgjedhur qytetin tonë për të qëndruar apo për të bërë tranzitin, pra për të shkuar drejt qyteteve të tjera. Është një shifër e rëndësishme e cila ndikon direkt ekonominë tonë. E pranishme në një aktivitet të zhvilluar në qytet, kryebashkiakja solli në vëmendje edhe investimet që po kryen në lidhje me infrastrukturën portuale. Për vitin 2024, qeveria shqiptare ka vënë një buxhet shumë të rëndësishëm për fillimin e garës portit të ri tregtar të Porto Romanos, por dhe investimet të tjera në infrastrukturën hekurudhore apo datë rrugore do të bëjnë mundur që Durrësit ketë edhe një lidhje dhe një akses akoma dhe më të mirë me gjithë territorin e vendit. Bashkia e Durrësit është e dyta për nga rëndësia në vend, ndërkohë që projektet që zbatohen në qytet kanë si investitor kryesor qeverinë shqiptare dhe jo autoritetin vendor.